Vazhdo në tenime pas dit në tribun, do diskutojmë pra për kulturat e arave në Republikën e Kosovës. Këtë tem do e diskutojmë me profesor Dukaqin Zika, bashkautori raportit dhe eksperti buqesis. Pra, Agencia Statistikave të Kosovës ka publikuar të dhënat për kulturat e arave të Republikës e Kosovës të vitit 2014, por që e tashmë janë ripërpunuar të gjitha të dhënat dhe kanë dalë me një raport të përmbledhur. Për përmbajtjen e raportit, rëndësinë dhe të tjera, keni rastin të kuptoni në vazhdim. Përshëndetje, mirë se erdhët, profesor. Mirë se u gjetëm. Je mirë se erdhët, çdo herë. Do të ja të ndalem tek raporti dhe publikimi që keni bërë. Çka përfshin realisht? Thom të drejtën, kjo është një publikim special, që ne ka aranzhuar dhe e ka iniciuar Agjencioni Statistika të Kosovës. Ne si bashkautor kemi kryer anën profesionale tonë, në cilën kemi bërë krahasimet me rajonin edhe vende tjera të cilat janë të njona për kultivimin e kulturave të ora. Kulturat e ora janë një gome gjonë e kulturave, jo një a 2 e 3. Përfshin grupin më të madhë, që është edhe teknik grupin më i madhë, janë drithrat, që janë gruri, ministri, tërshëra dhe thejkra me gjithë elbë. Përfshin pjesën tjetër të bimve foragjere, që janë të përfshime, po në këtë publikim, e po ashtë të përfshin edhe perimet, cila të ka një vend të caktuar mrena këti publikimi special. Agencioni Statistika e ka kry regjistrimin bujësor në vitin 2014, dhe ata kanë bënë një publikim të përgjithshëm, mjaft të gjerë për gjitha llojet, kulturat, edhe racat, si dhe ekonomit familjare që merren me bujësi. Mirë po, me iniciativen e tyne, kanë kërku që të lohme pak ma shumë, si kurse që është praktik e veneve të tjera, qoftë edhe në rajon, që të bëhen publikime speciale, të cilat a injojnë si publikime speciale për kulturat të veçanta. E pse është rëndësishme fillimisht të bët një raport publikimi tjilë? Se ku flasim për buqësin, të gjithë aty edhe politikanët mësë shumë të në pushatat flasim për investime në buqësi, sektore në buqësi, duke parë si të ardhur kryesore ekonomike në vend. Arsyja pse një publikim i cili dërë, nuk përnona vetëm të publikimi aktual, Agencioni Statistika e ka plëcu një vakomi cili ka qenë për shumë vite, sepse asë njëherë me vitet e tona nuk ka pas regjistrim të bujqësisë në Kosovë, dhe gjithmonë kena hamendsu me dhonat, si kurse që ka qenë rasti me hamendësimit me popullësi, dhe do më thonë është obligimi tyre ligjor me kry këtë regjistrime në periudha të caktuar, edhe me po gjendjen aktuale në cilën ne gjintemi, edhe në bazë të kësaj gjendje, atëherë me u zhvillu nga institucionet tjera, këtë rast Ministria Bujqësisë edhe aktere tjera që merren me bujqësi, që me zhvillu strategjit për zhvillimin e sektorëve të veçantë mbrana mundësive dhe rrethonave cilat ne jemi edhe cilat ne veprojmë. Po, na thuaj në mendë detaje çka përmban, cilat fusha janë përfshirë, cilat rajone ju thatë që përveç vendit edhe keni bërë krahasimin me disa vende. Dhe ku jeni bazuar kur e keni bërë krahasimin, duke parë kërkesën që është për import apo si është punën? Në rand të parë ne kena bërë dhënat e gatshme nga Agjencioni i Statistikave, cili ka qenë shumë bashkëpunues edhe cili ka qenë i gatshëm se çdo kohë të keni një publikim me sa më pak gabime. Dhe do thotë ajo që përfshin raportin, do thotë unë thash edhe pak më herët, janë të gjitha kulturat e orave dhe perim kulturës, duke përfshin këtë rast edhe makinerinë bujqësore e cila është e nevojshme për kultivim edhe për zhvillim apo për marrje të një rendimin të sa më të mirë. Dhe cilat janë rezultatet? Janë të priturat? Rezultatet janë ato cilat janë, do më thonë, ne nuk kena, nuk është kompetenca, nuk është e mirë, na me mashtru vetë vetën. Ato dikun janë të mira, dikun janë nën arreqëmërin. Nën arreqëmërin tonë. Për shambull, deri sa të gruri, gjithmonë kena thonë që kena dikun rrëth 90.000 hektarë të mbjellë në me grunë. Kjo është një shifër cila përpuset, edhe është e gjajshme. Ndërsa të kultura tjena kena një ramje ose një vlerë shumë atë vogël se sa janë kanë qenë pritëshmërit. Për shembull, në kohën kur unë kam qenë student, ne kena mësuar se kene dikon rrëth 28.000 hektarë me perime, tuk e përshin edhe patatën mirë, por këtë raportën, këtë dhonat e Agjencisë Statistikës, prapë se prapë ne nuk e kalojmë 10.000 hektarë. Do thotë, është një përmirësim në vlerat statistikore që është, do më thonë, ne nuk do të më dëshpërmë lajo, për arsye, po do të me posë si mundësi, ku ne mujmë me vepru në tardhën për me rrite rendimentin edhe si përfaqet për ato kultura. Po,
Sa i përket tokës së mbjellur, a keni analizuar edhe këtë çështje se sa përqind e tokës së mbjellur? Sakt, do të thotë sipërfaqja e tokës e cila është e kultivuar ose e cila përdoret për kultivim të kulturave të orave, sillet dikon rreth 400.000 hektar, dikon 413.000 600 diçka hektar. Do thot mirë, por shumica për kësaj është livadha dhe kollosa. Do thot mbi 50% është livadha dhe kollosa dhe pjesa më e madhe këtu janë si shfrytëzimsh të përbashkët ose shfrytëzohet nga një mos më e madhe. Nga kjo që la tha, dikon rreth vetëm 180.380 hektar sipas zonave që ne kemi përpunuar, janë të kulturave të orave, në këtë rast shumica aty ose shumica absolute janë drithrat që kalojnë për mi 52-3%, ndërsa pjesa tjetër mbetet e kulturave të tjera që janë bimet, foragjera, poperimet e kështu me radhë. Po. Të dajë dy di me rajonin si po qëndrojmë, ku jemi më mirë dhe ku më keq? Për shkak se kjo është nuk është një kulturë vetme dhe ndarja në rajone ne e kemi bën ndarjen për secilën kulturë, tash sikur të ta diskutojmë secilën veç e veç, atëherë do të merrte shumë kohë. Mirë, po zakonisht nëse marrim dy pjesë, rrofshin e Dugazinit dhe rrofshin e Kosovës, dihet se rrofshi i Kosovës dominon me kultura të drithrave, do thotë drithrat janë dominuese në këtë pjesë, ndërsa rrofshin e Dugazinit janë sigurisht kulturat perimore, të cilat në komunat caktuara janë zonë lanin më të madhë. Dhe nëse mërëmi kështu për kulturve që veç, atër mëjë me thonë që shambull komuna e Besionës apo Podijeves dominon me kulturën e Grunit, po të njëtën kohë komuna Ravecit me kulturën e Shalqinit. Dhe thotë edhe ne nuk i kemi nga shumë të letash me bu një ndarje shumë e zakte për si cilën kulturë, sepse do të nevojitej shumë ma shumë kohë për si cilën. Kushtet që ofron Kosova për zhvillimin e buqërsisë, cilat janë, a keni analizuar edhe këtë çështje? Realisht, do thotë, ku ka ngjecje? Analizimet kanë qenë më herët, edhe buqësia si degë e ekonomisë, e ka një specifik të veçanë, sepse ajo më varet prej faktorëve agroklimatik, nuk varet vetëm prej faktorit njeri, mirë për më varet edhe për faktorëve agroklimatik, kështu që edhe për këtë arsye janë nda edhe reanalizimi i kulturave, si tash më herët, për shembull, sepse tash kur vjen një publikim i arshëm, sigurisht do të flasin për vreshtat edhe për pemtë, do të shihnin se vreshtat janë vetëm të koncentruar në 3-4 komunat të rrofshit të Dugazinit, dominon Theronda edhe Rahoveci, ndërsa këto të tjera kanë fund, ndërsa të rrofsh Kosovës mundesh me gjetë vetëm hardhi për nevoja ose për eksotizëm, jo për prodhim të gjon. Kështu që këtë arsye do thotë shihet edhe reanalizimi apo orientimit në prodhim të kulturave të caktuara. Pas këti raporti, është dorëzuar diku të institucionet përgjegjëse për zhvillimin e buqësis, apo si është bërë? Sakt, Agjencioni Statistika, me sa unë e di, është institucion mbrana Kryeministrisë së Kosovës, edhe është i vetëm institucion referent, që ne do të një bazu për statistika, ne mund të hamendësojmë format të ndryshme, por dhonat që jep agjencioni janë valide edhe nuk janë të kontestueshme, për kundër rrejtjev që mund t'i ketë dikush herët apo vonë. Mirë po, atër është obligimi se cilët institucion, veç e veç këtë rast, edhe Ministrisë të Bujësisë, edhe akterve tjerë qoftë shoqatave që merren me ndihmesën e bujësisë, apo qoftë edhe komunave të caktuar, sepse ato tek e fundit janë pjesë e publikimit, dhe se cila komunë për këto kultura figurën, me rastet caktume kër nuk janë dhonat konfidenciale, dhe e denë se sa ka si përfaqe të kultivume me kulturë të caktume. Edhe zonat, do më thonë, janë publike, unë e sot edhe ju mund të vizitoni në web-fond sajtin e agjensionit, ka një numër të publikimit edhe janë të pa, do më thonë, të pa shetshme, janë të shfrytëzueshme nga kushdo. Çfarë mbetet sfidë për këtë sektor? Sfidat nuk të thiqen asnjëherë, do më thonë, gjithmonë sfidat do të jenë të vazhdueshme, për shkak sepse në një vend ku si përfaqja e tokës e punushme është shumë e vogël për kohë banorë, është dikon rreth 0.1 hektara për 10 ari. Sa do duhet të ishte realisht? Kjo nuk do të thotë se sa duhet të ishte, po sa do se si do duhet të shfrytëzohej kjo tani që është, sepse nuk keni fuqi fizike për me shtu si përfaqen tash këto që është, mirë po me shfrytëzu mirë sa më racional. Edhe kjo i mbetet institucioneve tona për aspektet shkencore me punu në krijimin e hibrideve dhe kultivarëve të ri siç kanë dhënë rasti i fundit brenda Universitetit të Prishtinës, e po ashtu të institucionet përgjegjëse, qoftë Ministria e Planifikimit, që mos më leju apo më ndalu ndërtimet në vend e pa vend, për me rujt këtë sipërfaqe që e kemi, ndërsa të Ministria
për kocët, është Ministria Bujqësisë dhe Agjencioni për Zhvillimin Bujqësor, më orientu politikat të cilët sektor dojmë e zhvillu në aspekt të rritjes e prodhimit, sepse kena dy esenca, kena një anë prodhime strategjike, cilat ne duhet ndoshta me i subvencionu edhe pse nuk ka lëvardi ekonomike, edhe anën tjetër ku me investime sa do të vogla ose edhe të mëdha po mundet me ul papunësia. Do thotë kjo tani varet ata që janë aktor të politikës jo ona jon. Ona jon ka përfunduar me momentin e publikimit të raportit. Të raportit ose publikimit special, i cili mund të ketë ndonjë gabim teknik, edhe profesional sepse ne jemi njerëz, edhe në të ardhmen mund të përmirësohet vazhdimisht. Do të kemi edhe një publikim të ardhshëm me siguri? Jo, nga ne, do të thotë për këtë lamin nga ne, nga profesor tjerë do të keni edhe dy publikime, shpresoj që do të jenë në vazhdim e kulturave të prodhimtarisë bimore. Urojmë edhe ne, konkludimet ishin ato të cilat i the, apo ka dhe diçka tjetër? Do të thonë jo, nuk ishin diçka tjetër, për arsye se na të gjithë jena aktor të kësaj pune, edhe të gjithë e vojmë një sasi të fajt, apo të suksesit. Këtë rast varet kush ku është, mirë, po nuk tash tutje në Kosovë nuk do të kërku fajtor kujdestar për gabimet që i bojnë vetë, kështu që o do je në institucione administrative, o në institucione shkencore, edhe vetëm bashkëpunimi i jo një ndërësjat, këtë rast edhe me aktër tjerë, si që janë sa shumë herët, edhe shoqatët e fermerve, edhe të prodhuzve, edhe të komunave, mund të zgjidhen problemet e vogla, dhe kur zgjidhen problemet e vogla, përmirësohet edhe problemi i madh. Edhe problemet e mëdha. Faleminderit shumë duke qenë çështë pjesë jona. Do të takojmë me ju. Po, suksesin punën juaj të vazhdueshme. Faleminderit shumë. Faleminderit.